shkurja e shpenzimeve nga bankers petroleum, e njoftuar më herët nga kompania, do të penalizojë investimet e huaja në Shqipëri. Në dy vitet e fundit, investimet në hidrokarbure, kryesisht nga bankers që është investitori kryesor në vend, përbonin rreth 40% të totalit të investimeve të huaja. Bankers gjatë kësaj periudhe ka qenë në tratativ shitje, po edhe për faktin që në fakt çmimi i hidrokarbureve ka rënë në mënyrë të fortë. Por sipas kryetarit të agjencisë së investimeve të huaja agent Beqiri, nga shtatori pritet konkretizimi i projekteve të 15 kompanive të huaja që kanë shfaqur interes për të investuar në Shqipëri me një total prej 1 miliard euro. Totali i gjitha këtyre investimeve është më i madh se sa 1 miliard euro dhe një numër të parashikuar punësimesh mbi 3000. Flas edhe një herë në aspektin e jemi duke trajtuar disa ide, koncepte, disa investime të cilat në disa prej tyre janë më të avancuara. Masën më të madhe të investimeve i përket fushës turizmit, disa prej tyre janë në bujqësi dhe disa të tjera në energji. Së shpejti në Shqipëri do të vijë një kompani gjermane në sektorin automotiv. Edhe në Maqedoni, por në vendet të tjera nuk janë kompanitë Mercedes, Volkswagen apo BMW, por janë nën kontraktor të tyre. Kreu i AIDA-s shpjegon se problemet me drejtësinë, por edhe taksat dhe ndryshimet e shpeshta të legjislacionit janë faktorë që ndikojnë në vendimarrjen e investitorëve. Megjithëse sipas tij, këta të fundit udhëhiqen nga norma e fitimit në momentin e përzgjedhjes së vendit ku do të investojnë.